Ministria e Financave dhe Ekonomisë trajtoi me bursë 56 nxënës të shkollës së mesme profesionale Enver Qiraxhi në Pogradec. Nga ana tjetër, bashkia ka shpërblyer me një fond prej 30.000 lekë 11 nxënës të shkollave publike dhe upublike të Pogradecit. Angela Andoni, drejtore e qendrës arsimore, bën me dije se shuma e planifikuar për nxënësit do të rriqet së shpejti nga ana e tyre pranë zyrave të postës. Nga drejtoria e qendrës arsimore, gjatë muajit nëntor është përgatitur projekt vendimi rreth bursave të shkollës mesme profesionale, ku përgatitet gjithë dokumentacioni nga drejtoria përkatëse për gjithë nxënësit e regjistruar për vitin e parë. Pasi, gjithë kuota e këtyre bursave vjen nga Ministria e Financës, dorëzohet pranë drejtorisë tonë. Bashkia, si çdo vit, është bërë traditë për nxënësit ekselent të shkollës mesme të përgjithshme, ata që mbarojnë me një mesatare 10 të 3 viteve, vendoset edhe një kriter për katës, se tani jam futur edhe nota mesatare e provimeve të maturës, që quhet mesatare e ponderuar, dhe së bashku me të gjitha notat e 3 viteve, u vendos një kriter 9.8 dhe lartë. Gjatë vitit 2022, marrin të shpërblim edhe patjetër dhe shkolla dhe studentët e shkollës mesme, më fal, më quhen nxënës, po gjithsesi janë të rritur, marrin më këto pjesën e bursës që takon. Muaj shkurt dhe muaj mars nuk diskutohet se edhe vitet e kaluara të gjithë i kanë marrë. Duhet thënë se Ministria e Financave dhe Ekonomisë, duke pasur në politikat e saj një kujdes të veçantë për arsimin profesional, gjatë viteve të fundit ka trajtuar me bursa nxënës të nivelit të lartë me qëllim shtimin e kërkesave të tyre për arsimin profesional. Ndërkaq, bashkia është treguar e kujdesshme me shpërblimet për nxënësit ekselentë.